Përshëndetje sërish Miq, jemi në këndin e intervistës, do të diskutojmë përsëri për të rinjt në politikë dhe nga këndvështrimi edhe një situatës politike praktikisht nga të rinjt dhe të gjitha atyre zhvillimeve që janë në fokusin kryesor. Për këtë kam ftuar sot në studio kryetarin e Forumit Rinor të Partisë Republikane, Bledi Sula. Mirëseerdhe zoti Sula. Faleminderit për flasën. Jemi në një moment kur po diskutohet shumë çështja e pronave dhe po e nisim pikërisht nga lajmi që është në diskutim. Presidenti i Republikës, duke qenë se Partia Republikane ka pasur fort flamurin, e ka ngritur fort flamurin dhe çështjen e pronës në përgjithësi. Presidenti i Republikës Bojan Ilishani sot gjatë një përkujtimore kryengritje antikomuniste shpreh shqetësimin për pikërisht për këtë çështje. Çfarë ndodh? Pse kundërshtoni kaq fort ligjin e përgatitur nga majoranca? Unë mendoj se Partia Republikane nuk është hera e parë që të paktën ligjin ku bëhet fjalë për ligjin e kthimit kompensimit pronave, nuk e kundërshton për herë të parë disa nenet përcaktuara ose projektligjin që tashmë është ligj. Ky ligj, të cilin qeveria na e servir, si ligjin i cili do zgjidhë përfundimisht çështjen e pronës, për ne nuk kemi ndonjë mendim. Dhe hapi i cili ne do ndjekim për ta kundërshtuar të ligj është në gjykatën kushtetuese. Unë do të marë për cita si tre pjesë kryesore. Ky ligj synon që të kompensoj pronën, por ka hequr pjesën e kthimit fizik të pronës. Dhe në atë cilën dhe në kompensimin financiar, ai nuk e bën, ose nuk, kompensimin financiar nuk është i vërtetë dhe real. Unë do të marë një rast konkret, me një shembull konkret që dhe më i kuptushëm edhe për teleshikuset. Po ju marë rastin e stadiumit Dinamo. Në rastin se stadiumit Dinamo, si pronë, kur në vitin 1925, nëse do kishte një pronar të ligjshëm, në atë kohë që e mor, ishte si tokë bujqësore. Sot, në vitin 2015, kjo është tokë trual. Dhe normalisht, sipas gjitha rekomandimeve, kompensimi financiar duhet të bëhet me vlerën e tregut. Me çmimin aktual, normalisht. Ky ligj nuk të jep këtë garanci, por thotë që kompensimi financiar do të bëhet sipas momentit kur prona është marrë në vitin 1925, që ka qenë një tokë bujqësore. Pra që kompensimi financiar, jo që kompensim për kompensim fizik, nuk bëhet fjalë, pra po them rastin e stadiumit Dinamo, por ka me qindra raste të tjera në Tiranë ose me mira në gjithë Shqipërinë. Për kompensim fizik nuk bëhet fjalë, por edhe kompensimi financiar është me qindra herë, po them 90 ose qindra herë më pak se ç'është duhet të jetë në realitet. Presidenti tha që kjo bavim në moment konfiskimit të pronës. Vërtet ndodh kjo me këtë ligj? Pra që të kthehemi edhe një herë tek ajo frika e dikushme që na merr. Unë po përmend disa raste konkrete, të paktën se çfarë kemi bërë ne si Parti Republikane gjatë viteve. Në vitin 92 unë ndoshta jam i ri, po të paktën kujtesën dhe atë për të kërkuar në arkivat tona e kam të qartë. Në vitin 92 ne kundërshtuam me forcë atë ligjin 7501 dhe arritëm të mblidhim bashkë me shoqatën e ish-pronarëve të mblidhim diku te 150.000 firma. Më pastaj ishte një ndër elementet që ne na solli ndasit nga koalicioni i atërshëm në vitin 96 që ne u ndam dhe një për elementet që ishte për ligjin e pronave vitin 1996. Në vitin 1998 kryetari i Partisë Republikane asaj kohe Sabri Godo bashkëmbëluesi kushtetutës kënguli fort që ne ta sankciononim pronën në dy nene. Domthonë në dy nene ishte neni 41 dhe neni 181 kushtetutës, i cili e sankciononte pronën si një drejt themelore dhe të patjetërsueshme. Më pas vazhdojmë vitin 2002 që ne me dy projekt ligje konkrete, në 2004 me 22 amendamente që ishin atëherë në ligjin e kryetarit zotit Mediu e tjerë. Unë mendoj se ky ligj paktën në shkel një parimin kryesor, parimin e sigurisë juridike, Më pas vazhdojmë tek pjesa që ky ligj nuk arrin atë që thashë më parë kompensimin financiar të pronës dhe atë pjesën e konfiskimit të pronës nga shteti sot. Gjithsesi, fakti që ju do të shkonin në gjykatën kushtetuese do të thotë që pretendimi është që ky ligj është antikushtetues, ashtu siç edhe presidenti. Me çfarë argumenti do të ballafaqoheni në kushtetuese pikërisht kundër këtij ligji? Apo bashkë me këto që thatë, sigurisht ka edhe elemente tjerë me të cilët mund të. Ne tek Partia Republikane është një grup ekspertësh juridik, të cilët ne kemi ngritur së fundmi për të krijuar një kundërshtim i cili do të ketë një argumentim logjik për të kundërshtuar ligjin e kthimit kompensimit pronave. Besoj që ne kemi qenë gjatë gjithë kohës në krah pronarëve dhe kjo shikohet edhe nga qendrimet konsekuente të kryetarit zotit Mediu. Shpeshherë kemi dalë edhe në kundërshtim, edhe me forcën dhe me pjesën e aleatit tonë më të madh, Partia Demokratike, gjatë viteve mund të shikojmë edhe qendrimet tona. Besoj që ne do bëjmë maksimumin që gjykata kushtetuese na japi drejt dhe
besoj që këtë ligj në disa anene specifike ta kthej dhe ta rindërtoj në mënyrë më të mirë që të sjellë më të mirë të pronarëve. Flasim tani pak më në themel të asaj që ju përfaqësoni pikërisht të rinjt e Partisë Republikane, Forumin Rinor, shpeshherë për partitë të ashtu quajtura të vogla, po themi jo në vijën e parë, siç janë Partia Demokratike apo Partia Socialiste, ka vështirësi. Si a ka dalë Forumi Rinor Republikan ta ta thyj pak të, sepse në fakt ju kemi parë goxha aktiv, pavarësisht se jo shumë mediatikisht, jo për fajin tuaj, po gjithmonë vrapohet pas partive të mëdha. Patrik, unë paktën filozofinë e Partisë Republikane është që ne të rinjt ne nuk kemi konceptin e masivitetit, por kemi konceptin e rritjes intelektuale të të rive. Qa do të thotë kjo? Do të thotë që ne në përfushatë elektorale, të paktën mund të shikoni dhe fushatën 2015-ës, po dhe në vazhdimësi, ne nuk duhet të përdorim të rinjtë sa për në bajt një bluze me logën përkatëse të partisë, apo për në bajt një kapele ose një fleqë që është të numri përkatës. Jo, për ne të rinjtë janë vlerat. Qa do të thotë? Që këta të rritë, cilë do rritën në mënyrë intelektuale, ose pjesën intelektuale të vetën, ta japin tek Partia Republikane. Ne nuk perceptojnë që të kemi me qindra, apo si shtonë shpesher me mira të rritë, që nuk besoj që partit politike sot me këtë politikë që kemi ne, ta afrojnë me mira të rritë pjesë aktivistët të tyre. Por mendojmë që të paktën këto të rritë që ne të kemi një grup që nesër dhe shërbejnë Partisë Republikane me idet e veta, që nesër pse jo mos kënë dhe pjesë në ndërtimin e programit politik që ne do kemi. Ndoshta shpesher bën dhe pjesë e vendimarrjes. Kjo ka qenë gjithmonë thelbi i Forumit Rinor të Partisë Republikane. Mund të shikojmë që të paktën ne kemi bërë disa aktivitete, kemi qenë dhe nismëtare aktivitete të paktën me biznesin, me biznesmen të ri, ndërthurën biznesmen të ri, me ata që ishin lider në biznes, për të marrë dhe për shkëmbyrë dhe praktika ndryshme. Më pas arritëm dhe kjo që unë e mendoj që është një ndër arritët më të madhe që ka pas Forumi Rinor i Partisë Republikane, që u bë pjesë me të drejtat plota tek të rinjt europian djathtë. Unë shikoj që ka një prirje të madhe të paktën të dy partive të djathta, edhe të Partisë Demokratike, edhe të Partisë Republikane, tek rinia që të sulmojnë, them në mënyrën e mirë të sulmojnë, ose të rrisin kapacitetet e tyre më shumë jashtë vendit. Pra, ne sot kemi nevojë që të mësojmë. Dhe mënyra më e mirë që të mësojmë dhe ne të rinjt është që të mësojmë edhe nga të rinjt europian. Ka pasur frytet e veta gjithë kjo strategji, kjo politike Forumit Rinor, pra flas për t'ja imponuar edhe partisë më, pra që është Partia Republikane, por në përgjithësi djathtës, ato politika që vërtet i shërbejnë rinjës. Një ndër arritjet që unë mendoj që ka qenë edhe kjo arritje shumë e madhe, ka qenë që të paktën për herë të parë tek Partia Republikane rreth 37-38% e atyre që plotësonin listat e Këshillit Bashkiak ishin të ri. Kjo ishin një këmbullje e madhe kryesisë Forumit Rinor që ne kishim atko, por edhe imja personalisht. Që të paktën dhe mendojmë që në zgjedhjet tjera lokale, ata të cilët do kryesojnë normalisht në bazë të një konkurrimi të brendshëm, që partitë politike duhet ta kenë, që të arrijnë të zgjedhin një kandidat ose një përfaqësim sa më të mirë në zonat ndryshme, mendoj që të rinjtë do përfaqësojnë edhe listat e Këshillit Bashkiak në të ardhmen. Kjo ka qenë paktën vendimarrja e të rive ose puna që ne kemi bërë gjatë kësaj kohe, në arriti që ne të kishim një fryt atë që përmenda edhe më parë, që të rinjtë kishin rreth 37 apo 38% listave të Këshillit Bashkiak. Që sot janë përkthyer edhe me vendin Këshillin Bashkiak. Partia Republikane, për të marrë një rast konkret, sot Partia Republikane ka rreth 63 këshilltar në gjithë Republikën. Nga këta 63 këshilltar, që janë rreth 18 apo 19 janë këshilltar të rinë moshë. Dhe ku them të rinë, them poshtë 35 vjetë, të cilët më përpara kanë qenë pjesë e Forumit Rinor. Dhe kjo për ne është një arritje e madhe. Ka, se zakonisht forumet shikohen, forumet rinore, por jo vetëm, edhe forumet e tjera gruas apo forumet e tjera që janë brenda strukturave politike, shikohen vetëm si shtojca të partisë. A e ka individualitetin e vetë Forumi Rinor Republikan? Pra, flas në pavarësi, në ide, në vendimarrje, në mënyrën se si imponon edhe ato që ju thatë pak më parë takimin, për shembull, me biznesi. Unë mendoj që ne kemi... A kapësi për të rinë, pra, kjo është ideja që po themi. Unë paktën kisha dhe disa shkrime më parë, dhe gjithmonë ka qenë dhe filozofia ime. Në politika, si në qinë Shqipëri, po dhe në gjithë vëndet e tjera të Europës e të botës, është që politika vetë vetiu është nuk të jepë mundësin e të pasurit vënde bosh. Ne duhet kërkojmë vëndet. Iniciativa jonë personale dhe ato të cilat në ndërmarim gjatë kohës, besoj që të kryojnë vëndet lira. Që dhe thotë vëndet lira? Kur them vëndet lira, nuk arri që të perceptoj që të paktën të rindë
në partitë e tyre politike të arrinë me iniciativën e tyre personale, me punë dhe me vullnet që të kalojnë nga forumi rinor, atë që unë besoj që kam pasur gjithmonë si piksynim, po dhe të rinë gjithmonë që të kalojnë nga forumi rinor, si një stat ku duhet mësohen dhe të marrin atë stazhin politik, të kalojnë në strukturat partijake. Unë besoj që fuqia më e madhe e forumit tonë rinor sot është mbështetja e strukturave të Partisë Republikane. Ekzistojnë, çfarë do thotë? Gjithmonë besoj që edhe ne ti ke paktën një eksperiencë sot madhe sa unë në paktën politikë e tjerë, por gjithmonë ka ndodhur që forumet rinore kanë në shumicën e rasteve një mospërputhje me strukturat partijake. Kjo shikohet gjithmonë. Ne kemi arritur që të jemi një. Për të mirën e përbashkët që është arrim ato objektiva që Partia Republikane ka vendosur. Dhe kjo besoj që është një aset i madh i Partisë Republikane sot, është një ndër asetet më të mëdha që PR-ja ka. Në fakt, është shumë interesante, sepse flitet pak për forumet rinore, por ajo që nëse kuptova drejt unë është që të rinjt gradualisht, pra të rinjt republikanë gradualisht kanë mundur të shkojnë dhe të hynë në strukturat partijake. E partisë madhe. Po. A ka, i është mundësuar kjo hapësirë, sepse problemi që kemi ndeshim, po thuaj se në gjitha forcat politike, është se të rinjt ose duhet të jenë, po themi njësoj si ata që kanë sot politikën në dorë, ose nuk mund të qasën në struktura drejtuese të partisë. E kanë pasur këtë problem të rinjt republikan? Unë besoj që normalisht kalimi... Pa, një lloj konflikti brezash, apo një gjithmonë ajo ekziston. Gjithmonë ajo ekziston. Vejve ndaj brezit vogël. Gjithmonë ajo ekziston, por është aftësia e leadershipit që arrin që këto t'i asimiloj dhe të krijojë një hapësirë për të gjithë. Unë mendoj se të rinjt republikanë paktën dhe në kryesi ne kemi shtuar numrat e përfaqësimit tonë, që edhe kjo ishte diçka shumë e mirë paktën, sepse unë besoj që një parti politike, nëse ta përkufizoje me trupin e njeriu, besoj se të rinjt gjithmonë zemra e partisë politike. Ne në fushatat elektorale, ose thjesht edhe tani në partinë republikane, përsëritim gjithmonë ide të reja, pavarësisht se sa këto ide, në bazë, unë po të përmend një shembull konkret. Të rinjt, paktën në atë që ne kemi përcjellë, ose në ajo çfarë neve na është përcjellë nga Partia Republikane, është që të rinjt do bëhen pjesë e strukturave, por në bazë një konkurrimi të brendshëm, diçka që nuk ndodh në politikën shqiptare. Çfarë do të thotë? Që të rinjt, kur duan të jenë pjesë e një strukture partijake, kur duan të jenë pjesë e vendimarrjes, duhet të jenë më të mirët që ne kemi. Sa i përket bashkëpunimit, sepse forumet rinore kanë ato bashkëpunimet e tyre, ashtu si edhe partitë politike, si është bashkëpunimi juaj me, fjala vjen me forumin rinor të Partisë Demokratike, duke qenë se jeni në njëjtin koalicion? Unë mendoj që të paktën gjatë viteve të shkuara kemi pasur një bashkëpunim të munguar, por me ardhjen, edhe me ardhjen në kryer të forumit rinor demokrat të Belin Këlliçit, paktën që është dhe një miku im, po besoj që me ardhjen e Belin Këlliçit në kryer të forumit rinor demokrat, me një strukturim më të mirë të forumit rinor Partisë Demokratike, unë mendoj që është ngritur ura një bashkëpunimi sa më të mirë ndërmjet dy forumeve rinore. Sepse mendoj që ne, të dyja forumet rinore, paktën ka dhe forumet tjera rinore të partive të djathta, pavarësisht se ato nuk janë parlamentare, mund të mblidhemi që të gjithë bashkë dhe mund të ngrejmë një unifikim të mendimit tonë. Çfarë do të thotë? Që dalim me teza konkrete, se si te programi politik që ka e djathta sot, dhe ne mund të marrim postën ose mund të marrim atë pjesën tonë të cilën mund ta ndërtojmë. Çfarë do të thotë? Ne mund të bënim një, nëse do kishim mundësi, mund të bënim një oponencë më të madhe të ligjit arsimit të lartë. Ne si forumet rinore, ne arritëm të bënim maksimumin asaj kohe. Por në një organizim më të mirë, të dyja forumet rinore, atëherë mund të gjejmë një produkt shumë më të mirë. Ideja e Konfederatës, duke nisur nga Trinjt, hedhur nga zoti Mediu, duket interesante. A është një projekt konkret i republikanëve për ta synuar që ta implementojmë me djathtën, pra që të krijohet një blok i djathtë, jo pastaj të mbetemi duke diskutuar a nëse arrihet apo jo marrveshja në fund të fushatave, në prag fushatave elektorale. Unë mendoj që ajo që thashë më përpara, sot e djaththa vuan më shumë për një unifikim të mendimit saj. Çfarë do të thotë? Ne nuk besojmë që e djaththa nuk është vetëm Partia Republikane ose Partia Demokratike, por është dhe Balli. Janë edhe shumë parti të tjera të cilët nuk përfaqësohen me numra konkret në parlament. Arritja sot politika shqiptare për mendimin tim ka një nevojë e cila do të thotë që të dëgjosh çdo gjë nga çdo kush. Të marrim dhe partitë vogla, qofshin ato që kanë vota nga veriu në jug, dhe shumë mund të kenë edhe një minimum, mund sigurt të kenë, po të marrin jashtë edhe 5000 vota sigurt të kenë. Unë mendoj që është rëndësishme të dëgjojmë çdo kënd nga ato. Të arrijmë
të mendojmë që në krijimin e federatës do të thotë që të përfshijm edhe grupet e interesit, të shpërndjekurit, pronarët, të rinjt, partitë politike të cilat nuk kanë një përfaqësim në parlament dhe nëpërmjet saj e djathta krijon një program politik i cili përfshin të gjithë. Unë mendoj që kjo ishte dhe ajo që zoti Mediu donte të nxjerrte me idenë e konfederatës. Po, kjo ndoshta edhe për shkak të një shpeshherë nuk është se zbatohen marrëveshjet, ëh. Kemi marrëveshje paraelektorale mes Partisë Republikane e Partisë Demokratike që deri tani ose ka çaluar ose nuk është vënë në zbatim. Si po shkon implementimi? Flas gjithmonë për pushtetin vendor, që ka qenë një marrëveshje e ndërtuar posaçërisht mes dy partive. Po, ne kemi një marrëveshje ndërmjet Partisë Demokratike dhe Partisë Republikane, e cila është firmosur nga dy kryetarë, nga zoti Basha dhe nga zoti Mediu. Normalisht marrëveshja duhet kishte ecur me ritme më të shpejta, por besoj që ky është një shembull konkret i cili dhe Partia Demokratike dhe Partia Republikane në mënyrë një bashkëpunimi të mirë nuk mendoj që do arrin që kjo marrëveshje të implementohet. Ka disa raste në disa qytete të Shqipërisë që janë ngritur disa problematika konkrete, por besoj që do sheshohen shpejt me implementimin e marrëveshjes tërësisht. Okej, e kthehemi pak tek gjithmonë tek të rinj, sepse në fakt është shumë e rëndësishme dhe shumë interesante të kuptohet se sa është angazhimi. Është e vështirë të angazhosh të rinj, sepse ky është në fund misioni i forumeve rinore, që të angazhojnë sa më shumë të rinj në politikë dhe të ushqejnë shpresën që nëpërmjet angazhimit mund të bëhet diçka e mirë. Sa janë të interesuar të rinjt për të përfshirë, për të qenë protagonist në politikën që vlen? Po. Unë mendoj që të paktën vitet e fundit të rinjt që duan të merren në politikë janë shtuar. Por shpesh modeli shqiptar nisi nga një model shumë i mirë, që quhet modeli evropian, që të shikojmë të rinjt se si ato bëhen pjesë e partive politike, bëhen pjesë e politikës, bëhen pjesë e vendimarrjes. Duhet të arrijmë të kuptojmë që ata janë në një pjesë që tranzicionin politik kanë kaluar për shumë vitesh. Janë në një moment të cilën meritokracia as nuk mendohet që mos funksionojë. Sot në Shqipëri kemi një pjesë që ne jemi akoma një tranzicion politik. Dhe sot të rinjt janë akoma të dyzuar nëse duan të bëhen pjesë e politikës. E mendojnë politikën si një pjesë ku është gjithmonë e keqja dhe shumë pak e mira. Por gjatë viteve ose ata që përfshihen e mendojnë si një mjet përfitimi. Po, unë mendoj që së fundmi të paktën atë që edhe unë vetë, por dhe forumi rinor i Partisë Republikane, jemi munduar që të vazhdojmë dhe ta kemi si ide brenda ose si frym brenda forumit rinor, është një model idealist. Qa do të thotë model idealist? Që këta të ri, që neve na vinë sot, kur jemi në opozit, kur nuk kemi asgjë që të japim, mendoj që janë njerëz që jetën e tyre, ndryshe, do dili aty, po, kur ne nuk kemi asgjë që të japim sot, të rive, as vende pune, etj. Mendoj që këto janë të rinj të cilët jetën e tyre duan ta krijojnë ose duan ta jetojnë me karakter dhe ideal. Ka katrin idealist në Shqipëri? Unë besoj që ka. Ne besoj që edhe ti gjatë kohës tënde të rinjës, besoj edhe unë edhe shumë të rinj të tjerë ishim idealistë që besojmë dhe vazhdojmë do besojmë të djathta. Por neve si e djathtë na lind një detyrë tjetër. Dhe detyra është që ne duhet gërmojmë dhe të shkojmë te shpirti i të rinjve. Te ata të cilët mendojnë me të vërtetë që kanë diçka që mund t'japin politik, por trembesh shpesh nga politika që është shumë e vrasht. Unë jo më kot thash sot Shqipëri ekziston një model pragmatist. Një model i errët. Modeli pragmatist është ai model i cili ne shikojmë në ndonda, siç hajde bëu pjesë një force politike, hajde bëu pjesë një force rinore, e cila shpesh herë ngjan si kazino rinore, bo pjesë dhe nesër do kesh një vend pune. Jo, këto nuk janë. Këto nuk janë të ri. Dhe jo të rinë, kjo nuk është model. Kjo nuk është ai model që ne duan në grejmë. Unë besoj që modeli që i duhet Shqipërisë sot, që të ka përcej ato shkallë politike, ose ato shkallë pjekurisë politike, sepse dhe nga ne do të vi nesër, besoj që është një model idealist. Mos ndoshta është modeli keq që kemi nga ata që sot drejtojnë politiken. Pra, në 25 vjetë nuk është se u kemi dhënë shembullin e mirë të rinjve që themi që shko, po të hysh në politikë, do bësh si ata, pra në kuptimin e të shenurit pozitiv, sepse ne kemi vetëm shembull, tani kështu thuhet, a? Nuk është se ne mendojmë kështu, po në përgjithësi, ky është opinioni i madh. Mendoj që gjatë tyre 25 viteve, jam shumë dakord me ty që të pak të politika shqiptare gjatë tyre 25 viteve ka prodhuar shpeshherë edhe konflikte, ka prodhuar shpeshherë edhe ngjarje. Edhe të rinj që na kanë dalë nëpërmjet politikës, na kanë sjellë të njëjtin shembull si partnerët e mëdhej.
Por besoj që gjatë tyre 25 viteve ne kemi edhe shumë të kuptojmë. Unë në mendimin tim gjithmonë kujtoj të paktën në ndoshta do më thoni tani jam edhe pak politik, por në këto 8 viteve mendoj po pjesa politike, në këto 8 vite unë shpeshherë mendoj edhe pjesët e mirë të politikës, antarësimi i Shqipërisë në NATO, arritjet mëdha që bën lëvizjen e lirë pa viza, pavarësia e Kosovës. Unë mendoj që këto erdhën gjithmonë sipas i produktit fort politik. Dhe mendoj që të paktën trit kanë edhe ku bazohen që nesër pas nesër bëhen pjesë politikës. A mungojnë strategjitë për të rinjë, sepse ne tani kur flasim që detyrohen të hynë në forume përkatëse politike për të siguruar nesër një vend punës, sepse niveli më i lartë i papunësisë në Shqipëri është tek të rinjtë dhe padyshim që duhen më shumë politika, a punohet edhe në këtë drejtim sepse forumet rinore nuk duhet shikohen. Ju e thatë shumë mirë në fillim të kësaj bisede që nuk paktën për forumin rinor të Partisë Republikane nuk është parë si një institucion ku të veshim ca bluza, ca simbole, të nxjerrim si fasadë. Pra, të ofrojmë politika zhvillimi, politika punësimi e tjetë tjerë. Partia Republikane, ashtu si dhe Partia Demokratike, synon që në zgjedhjet e ardhshme të kthehet në një forcë pushteti, pra në një forcë që sigurisht edhe kjo sigurisht shoqërohet me politika zhvillimore. Po, ne të paktën ne po mendojmë dhe po krijojmë një projekt i cili do finalizohet së fundmi. Por, po të them disa pjesë konkrete. Pjesa e konkrete është që ne, në përmjet forumit tonë rinor, të kryojmë një shkollë politike e cila nesër i shërben dhe partisë. Qërë të një shkollë politike? Që ne nesër, po e marrë një rast konkret, është për shumë në Amerikë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është Heritage Foundation, një pjesë e fondacionit djathë. Por gjithmonë edhe këtu, në përmjet forumet të nërë të Partisë Republikane, ne pretendojmë që të arrim dhe të ngrejmë disa të ri që nesër të jenë kapacitete intelektuale për Partinë Republikane. Më pas, besoj që në përfundim të këti programi që ne do ndërtojmë, do kemi normalisht edhe një program qeverisës më pas. Sigurisht pjesa për të rinjt është parsore. Jemi në fillim vitit, sigurisht ka dhe debate se përket politikës, një diskutim shumë i rëndësishëm është, ju jeni edhe i angazhuar i përfshirë, është çështja e një ligji të ri zgjedhor, pra një reformatim edhe i mënyrës si do të përballen partitë politike në qendrimet e ardhshme. Pritet të ketë risi, cili është qëndrimi i republikanëve në raport me atë çfarë është diskutuar deri tani, sepse kemi dëgjuar edhe ide të çuditshme sa i përket reformës zgjedhore. Partia Republikane së shpejti do dalë me një qëndrim zyrtar, mendoj për reformën zgjedhore, por unë po paraqes domethënë atë qëndrimin tim personal. Sigurisht. Unë besoj që ky kod zgjedhor që ne kemi sot është një kod zgjedhor që na prodhon parlamentin e 2013-s. Çfarë do të themë parlamentin e 2013-s? Unë mendoj që ky kod zgjedhor sot na prodhoi më shumë njerëz të arsimuar në parlament, na prodhoi më shumë njerëz të cilët ishin të inkriminuar në parlament sesa njerëz të arsimuar. Ishim në vitin 2013 dhe kishim një parlament i cili kishte një produkt më të keq se në vitin 1992. Me kodin, unë mendoj që ndërhyrjet duhet të jenë ndërhyrje me vend, dhe ndërhyrjet cila do të na sjellë një kapacitet, do na sjellë një rritje intelektuale të atyre të cilët përfaqësojnë popullin. Nuk jam shumë i azhurnuar me pjesën se si do ndryshojë ky kod zgjedhor, po besoj që normalisht nëse do ketë një bashkëbisedim, nëse do ketë një vendimarrje për bashkët, besoj që do bëhet më e mira. Për reformën drejtësi, besoj se e keni një si përfaqësuesi të rinjve, besoj se e keni edhe një. Unë jam dhe jurist vetë. Pikërisht pra, duke qenë edhe jurist vetë. Dhe pedagog. Dhe pedagog, po, unë besoj që pa reformë drejtësi nuk ka bëje. Shpesher, se duhet ashtë edhe në këtë diskutim, sepse ne kur themi pa reformë drejtësi, mendojmë pa pranga nuk ka bëje. Jo. Duhet ashojmë kështu? Unë nuk besoj që duhet ashojmë kështu. Unë besoj që reforma drejtësi do sjellë një pavarësi të institucioneve nga politika. Por, në vetë vete, reforma në drejtësit që mendoj që duhet, paktën në muajt e arshëm, duhet arrit finalizohet, nuk mund të vi nëse do kemi një ushtrim ose do kemi një person të madhë politikës ose në rrasin konkret në bi gjysorin, ose në rrasin konkret në bi reformën tërsi. Mendoj që reforma në drejtësit është pjesë kyqe në rrasin e ne duhet përparojmë në bisedimet e në bashkimin e Europian. Urojmë, bëshpërsojmë. Politika ta përmbush të emision dhe këtë detyrim që është shumë i rëndësishëm. Unë ju falenderoj vërtet shumë për panin studio dhe për gjithë këto mendime shumë interesante që vinë gjithmonë nga rinia dhe unë jam gjithmonë një ndër ata që duat të mbështesë ti përgëzoj të rinjtë për angazhimin e tyre në politikë, është shumë i rëndësishëm. Faleminderit juve. Faleminderit. Miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët. Mirupafshim.